Azmi. Valla, e qa thurë? Qa thurë? Gango. Apu, o apu, gjo tani. E di ti që të du fort a s'e di? Faleminderit një herë për çdo gjë. I lem shaka. Ja ke Seriozisht do më bësh atë që kam ëndrrur. Edhe që të bësh atë që ke ëndrrur duhen njerëz. Duhen financa, duhet mbrojtje, duhet një staf i gjithë. Dhe unë s'kam që du stafin, kam vetëm një. Ja, një kam. Çuni, a u qetësu çuni. E kum kap ditën e parë, ka kujtuar. Çka ka ky? Edhe do me thënë, Abu seriozisht faleminderit për çdo gjë dhe do të falenderoj gjithë jetën në sy të publikut gjithmonë, jo kështu si hajdut, kupton? Në sy të publikut. Faleminderit që ekziston në jetën time. Kupton? Kom shkru diçka sot, kështu që Edhe unë kam shkrujt. Gango, unë po të la pak me këta çunat edhe shokët ty, se jam pak larg. Mark, sa ta, edhe unë do rri pak, do të rri dhe tani të flasi çik me këta pak, edhe pastaj do të marr në telefon kur ta mbyll. Hajde, du fort, ciao. Love you. E, i xhiro lokali, xhiro. Jo espressa, vetëm alkool. Qimpe me gango. Dëgjoni këtu ju. Seriozisht, këtë duhet ta regjistroni një herë, këtë që po them. Se mos bën vaki. Vaki. E di ç'do të thotë vaki? Vaki është kur ndodh vaki. Se mos në njëra. Po thoja. Ue. Ue, to të i me gango, po po i bija, mor, vlla. Po i bija, more. Po i bija. Shkoli. U i bukri im. Bravo, gangot e mi, bravo. Gangot e mi. Ju du fort gjithve. Ju du fort. Edhe unë jam duke ju dëgju vllai. Kërko këtate. Sa security do do ky shoku? I du katër plum. 10 ke. 10 ke. Do të marr sa të mbyll live-in. Love you Toto im gango, të fala çunave të gjithëve s'po përmend emra. Fala pas, ik. Love you, du fort. Love you. Ciao, ciao. Ca shok në Dubai, o vlla. Ca shok në Dubai, po s'duhet me përmend emra. Të kalojmë përmendim shokët e burgut i herë. Përmendim burgut ata Dubait se janë me probleme, vlla, i dini ju çunat e Dubait. Përmendim këta te burgu që s'kan probleme. Toto im gango. I vogli i thonë, jo pra si shëre. I vogli, i rrethur i vogli, o bo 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 bo. Ç'e pyet more, se s'themi dot emra. Kupton? I rrethur po të them. Nga Dubai më thonë mu ça do, i them unë bodyguarda, 4, 10 thot ai. I thash unë du blind, blind, ore vlla prit ore, mirë që s'i kam thënë për një kështu unë, a pa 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 pa, me vrap, me arka, kupton? Gango sa herë që futet në burg, del i suksesshëm një, del i fortë dy, krijon aleanca tre, ore budallenj, ore ça më dini mu ore, se po diskutoja dje kishte ditëlindjen një shoku jon, Likja, edhe i qind Like. Po diskutonin ishin mbledh gangot. Më tha njëri, mu po ti, që do bësh kur dalësh? Unë, po, më tha, më shiko të kështu, tash unë me kërë. Po ja tha i këta, këta, këta. Tash këta i kam zgjedh unë hase, mëre. Unë i kam zgjedh këta, pse më tha, unë tash jam pa krah, vlla. Po qeshte i po më shikot dhe po, po ky thash ka vetëm nënën, ky thash ka vetëm babin, ky tjetri thash ka prap babin. O, thaj, po pra thash asnjëri vlla, asnjëri kështu do me thënë, bën dëmin ti, 100 vjet rron. Unë s'jam budallat vetë të zihemi gjashtë vllezër. Unë digje budallati mo? Apo të shaj gjashtë vllezër? Se ai që e ka hallin e ul kokën ai varikarin, po del ai tjetri. Thotë e mu, më shave ti? Pa e njoh fare atë, të vje vllai atij. Bëj miq. Po, në njërin që s'më duhet, si flas me gojë hiç unë. U, arrogant. Sa shikoj në i gango, o, ndryshim luku. Kupto, hë, duke qesh, gjithmonë po, po, po e di këtë muhabet, ta kam fut kot, po, as, se gjithë gangot kanë një problem. Të gjithë janë pafajshëm. Bën vaki ti thu që i fajshëm, mërzitet ai o vlla. Ai mërzitet, thotë pse po ma thu ti mu, do do n'burg ti. Dhe du të them, unë eloquent, kupto, gjithë gangot te burgu, ça du të them tjetër. Erdha nga burgu people, erdha në në erdha në Rinas. Ah security ti sjell thot ky oh ç'ma prun direkt për zotin oh ti bëjmë dhe reklam security na duhet vlla hape herë të shikojmë çfarë bën po të vdes u se ishte security Nuk dëgjoj. Do fuck me kinezin jam Do fort love you love you Tani du të tregoj këtë histori se njerëzit e kanë mendu edhe e kanë perceptu të tillë e ku e di unë ça. Unë në burg nuk kam frikë i herë e parë e punës. Pse do thush ti? Në burg gjithë që shikon që janë të fort janë gjithë të prekshëm. Rregull. Me i kethi. Me i kethi është i prekshëm. Ka gango në burg që s'preken. Kupton? Se janë gjithmonë eskort me blinda. E dikujt i them blinda unë. Te burgu i thosha blinda, blindin kryesor që kisha te burgu është Renato Kazani, Gango. Po, 19 vjeç në burg, sot është 32, 13 vite straight up, drejt për drejt. Kemi qenë me Renaton që kalamaj në burgun e parë, erdha i gjeta prapë, Renato e ka krahun këtu, edhe unë i them blindi im kryesor. Bën nëntër, jo bën shtatë. Bën nëntën me vete unë. Në rregull. Dhe po të kesh bën nënta me vete, jo që si shko mendja njeriu të grricet me ty, se e di se ça e gjen. Dhe du të tregoj tjetrën, pse s'kam frikë te burgu. Se kam bërë 8 vite gjysë burgu më. Nuk kam bërë 6 muaj. Kam bërë 8 e gjysë dhe i kam lënë shokët aty, kam mbajt lidhjet nga jashtë dhe kur kam vajt te burgu jam përqafu prapë me ata. Nuk më kanë thënë o legen pse s'na ke ngrit telefonin, o legen si s'na prure një cigare. Dhe cigaret ndoshta s'ja kam çu.